Para 3 más. Pode ser que tá. Dune, Imagina falei. que tá a tua bolha, a sua bolha. Chora, bro, chora, chora. Top modelo. A mãe mola que sou do que isto me troca. Anfota. Lá ele é, se os piau bantos de vinho, se piau ali que me aflevo. É, me troco, maré. Ja, së po kuptoj sa, se jetë të dishme. Po mëse i këta djelët që janë dë vëgëlë, që është mirë i të fatët. A, dhe që mund telefonin ma pusht, edhe duke është ma i mëllë. Gajla Shure, o bas, Po, shure. kjo, ku me dit e par vjetit. Kush bre par vjetit? Prit beta kalzej bazej në Ku këtë. mora më zëmë kanë zë fotët Prishtinës? Prishtinë, bësh pa Prishtinë, mëre. Ako Prishtina bazena? Më duke që kjo hotel, së kërë hotel besja, unë në po dujem. E që kjo që më duket? Si të rruga bëjë. Nuk më duket të rruga bëjë si të. Që kje bashkë se kur atë që shpithojnë. Gajta ta. Rruga B. U ahin mëra nëse interneti. Unë i kam bëdë gordat, mas vajte. Ma i shumë Kjo së patër të bëdë gorde. O, shërë pa ku e mirë këka neja. Shumë është kjo a mi. Po i përdu i vëse mëne. A mo e të në gjëmëni. Mëllësore, e sa kime nejtë? Pram të në ike, Kosovës. Pram të në pesa boj që më shpe. Bëbët. Pa është arra ti ke bozenet. O, ne ku më pos. Pa O, një të nga s'ka. shqiptarë ti thënë i ke bo, edhe miljardat mi post ti nga thënë i ke bo. Jo, loj mire ki ku më pos sene, se si ku më pos hitë, me ka të drejtë. Ja, pëse se po ta kështë. Po ju, a dash e po të qashtë dash kështu për i me se këm po senet ku orune, as hish besë këm po, po shqyqyre lam zutit për njëzve të mirë, i tash i këm bo. Bravo, bravo. Edhe kur si ahu për as një person që jëmë kanë i mu. E Falem që e shau diri që. këthen? A? Që shau këthen? Une ja këm këthy vetë, se ja këm këthy. Okej. Unë e këmë vepru para se më më bo këta mirë, unë e këmë, ju këmë bo mirë këtina. Që shpja bujnë e përshë të pesë në? Vicita. Ej, po shërët më alësurë vetë më më kalëzut drejtë se tash më ke bo një farë qytetarë ke herë në Evropë, herë në Turqi, apo të në tash për të vesë kështë direkt. A ke ndryshu? A i halo ka të nërkë, si ole? Jo, faleminderit. Unë edhe në Dubai me shku, a me shku në Greqi, a me shku kuda, unë jam apet qaja Dhe më katunore. thonë, edhe në seshën e malësore me nëjë Bentley, ti je ka të nërë O, isholla më shem me një rezerver, apet. se kam hi kam Rezerver? hi. Bu, Se se kam sa hi të në zërë bre? një kërri mos, dy, rezerver. Bu, jo, faleminderit. Range Rover. Oh, Range Rover. God. Të njerës, të lujna si të luja i, ka se I na jena nëse... një ora. Ej, malësore. Më zga bëm më kalë zbuqë. Njerë... Ska më A je edhe të në Turqi, ju më shfarë dhe në Gjermani jam? Ajo, Gjermani. Po vini që Hej. këtu, aja ma dhonë në Gjermani në Turqi me ty, po kam ju. Jo me kërë për shumë bëti këtu, ka fatë video. Ku bre, me bëzot. A po të aprinë në kërës krita? A, te edhe në majsore. Ju pas ka këtë i qitë? Cili? Ja, ma e korë. Po, për këndera.
Ja, dira ja për nalt. Upa, kush ka ka e filen? A të janë me kushë nalt, që tu përbol njerës, e kam, e janë burë e grudë të zi, edhe një bejtë bugel e kanë. O, që ka e në do? Zi, se zoka, që shme thonë? Aj, aj, mjera te për rejtës, për më shumë e flejtë notën për bebës. Ja, dhe gjumin rahat që të do. A spokoj ka beba notën, ja? Ju! E, që aja me lëndësi. Për kërhat ke beba notë. Për kërhat ke? Ju. Me zoa pa zoa? Ha, bë do dhe lupe sopi! He? Te majtoni! Unë e këm një qikohë dhe me zoa. Pasha, arat tjetë ndë kusheret mi në Kosovë që do të mishti i këtu kopë fyrë në vesh. E të gjurë të në vesh. Ej. Mol. Ej, unë e këm atë një qikë Nilda. Mësë si ja ka bursa e mrin, e ka qitë një par giveaway. Edhe është një giveaway. Një lukë për blinë, sa i thujnë. A, okej, okay, ja? Edhe ta është atë një rezerver, janë dhe i thujnë, a e zdi qka. E jo në këmë komentu atë në ashtë a fitaj, si. Tha shi shola e fitaj, e të një pollë një dhe bolbë. Njerëz. Që dhe me fitu e malsur ja unë jam i pare që i rengjin kam nja vozit. Aaaa, për ashtës për ma jem kanë hit! Pse mori që ishte në mundan? Jes, mës me nëni kështu kabim! Une kam e vozit! Këto kam e gju, kam e pëcit! A fash? A peshe? Ti si të bën rengjin pëcat? Ju se... Baja i kore, se une, jo, une, atë, une tyje nuk të shkeli, se une, ta nësë në shije, jitën me rezerver, une vitë zhvi, jo, në, gëm, une vitë zhvi, atë ka lopi, vitë që bërë, në, edhe ta bajtit, bye bye, mose zbën me ordën lapti me mose sene. Po, se kushëm këtë jo, a mësë më mnolla, mësë asfalti ju. Asfalti e ka bli e shteti, ti mund është me urdhën ka të teme me bosh lajfa, me bosh gjingla mingla që a dush, unë s'pëngaj, a s'pëngaj. Adi pëse të thëmë, se je shumë e kërkume në lapte, dojnë shumë mëre. S'ki faj mëre, bile kur të vi, kur të kuptën e këtë gjurëm, sa të vi me